Përshëndetje të nderuar televizionistë, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Tet a Tet. Kam kënaqësinë t'ju bëjmë dije që përballë meje sot është zoti Menderes Kuçi, është kryetar i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore. Faleminderit që jeni me mua. Mendoj, kënaqësi është jona. Përshëndetje të ju, të studia juaj, si dhe të gjithë televizionistët tan kudo që na ndjekin. Kënaqësi. Zoti Menderes, ju sigurisht jeni për një qëllim të caktuar në Tiranë. Por sa unë u para informova, ju nesër merrni pjesë në forumin e ekonomisë midis Maqedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë, organizuar nga Invest Macedonia. Mund të themi çfarë synon ky forum i rëndësishëm ekonomik të realizojë nesër në tipare të përgjithshme sigurisht? Bëjmë një bachelet vogël. Po, bachelet. Jemi në Tiranë dhe quajmë më dhe. Ndërkohë që atë dhe unë e kemi lanë Kosovë. Kështu që ndjemi shumë komod në vendin tonë, sepse Tiranë e kemi si qytet të dytin tanin, ne të të vartë në veçantie ndjemi afërsin e Tiranës, dhe falë angazhimit të agjencionit për thithje të investimeve të huaja që drejtohet nga kuadër shqiptar, se po ishte për herë të parë në historinë e këtij institucioni, ku janë dashur ndoshta të bëhen edhe kompromise të dhimbshme për të u marrë digaster. Është ky forum i cili u mbajt edhe vjet dhe po mbahet edhe si vjet. Por nuk u mjafton me kaq, sigurisht që këtë e mbështet edhe një nga ato që të famshmit që shpesh edhe i kemi kritikuar në si Odë Ekonomike, e që i quajmë promotor ekonomik, të cilët janë kudo ku vendi jonë ka ambasada, por që të dëshmuar janë treguar vetëm kuadrët të drejtuara nga shqiptarët. Dhe kemi fatin e mirë që të kemi një kuadrët të tilë edhe në Tiranë, i cili mbulon Shqipërinë dhe Kosovën. I referohet zotit Fatos Mustafa. Sigurisht është zoti Fatos Mustafa dhe një pjesë bukur e madhe të realizimin e këtij emisioni. Pikërisht e vetmohimit të tij, vendosmërisë dhe përkushtimit dhe qëllimit fisnik që ai ka në rend të parë për bizneset shqiptare, por edhe për shtetin e Maqedonisë, të cilin gjithsesi ne e trajtojmë si pjesë tonën, si shtetin tonin. Dhe asë si ndryshe. Drejt. Atëre, mua do më intereson të sigurisht nesër do të realizohet forumi, do shikojmë dhe do ndjekim, por do më intereson të në planin shqiptar. Si janë, për shumë ju profesioni një dhot oda ekonomike, si janë mardhënit një disë dy odave ekonomike, tre odave ekonomike, janë dinamike, janë të fuqishme? Oda ekonomike e Maqedonisë Perëndimore paraqitet në këtë rast si katalizator mes dy odave tjera, të cilat kryesisht kanë rreth vetes biznese jo shqiptare dhe u themeluan pikërisht nga bizneset jo shqiptare. E para trashigoi pasurinë dhe emrin që kishte Oda e dikushme ekonomike e Maqedonisë në kuadrët të Jugosllavisë. Ndërkaq kontribut për këtë odë sigurisht që kanë dhënë edhe prindrit tan dhe një pjesë e madhe pasurisë u trashigoi vetëm nga ky subjekt. Duke qenë bizneset pa kënaqura nga një trajtim i tillë i cili është gjithmonë pro-qeveritar, sepse ne dimë që biznesi jo se ka diçka kundër me qeverinë, por duhet të jetë ai udhërrëfyes që do t'i tregojë qeverisë nga duhet ta drejtojë jetën ekonomike, në mënyrë që ajo pastaj të bëjë legjislativin e duhur, të bëjë infrastrukturën ligjore që themi ne, dhe jo vetëm aq, po të bëjë edhe infrastrukturën tjetër rrugore, energjetike kështu me radhë. Kështu që duke qenë të pakënaqur bizneset shqiptare me një gjë të tillë, sigurisht që kërkuan, bën kërkesë që të kërkojnë një alternativë. Si alternativë u ofrua lidhja e odave ekonomike të Maqedonisë, e cila formoi disa oda jo funksionale në kuadrë të lidhjes së odave, që përsëri i lejoi vetes një komoditet të tillë që të politizohet. Dhe aktualisht ajo është proqeveritare sot, ndërkaq që ajo tjetra mbeti opozitare. Kështu që ne ruajmë imunitetin tonë nga ndikimet politike dhe jemi tu e luajtë rolin e vërtet të odës ekonomike, e cila ka për synim mirëvajtjen e jetës ekonomike dhe dhënjen e kahjes se nga duhet të frymon, nga duhet të shkon ekonomia një vendi. Mund të themi ka marrëdhënie midis bizneseve të Maqedonisë, të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe këto janë marrëdhënie individuale apo institucionale? Dhe sa luajnë e qeveritë rolin e tyre? Një miku im nga Kosova, një forum që kishim në vitin 2012, ku festuam 100 vjetorin në mes të Shkupit,
e tha një term shumë mbreslënës. E ajo është bizneset janë njësoj si ujë. Ata shkojnë gjithandej dhe s'ka fuqi që interpret. Kështu që edhe përkundrejt klimave të ndryshme që kanë ndodhur edhe me Serbinë, mos themi me Maqedoninë që gjithmonë ka qenë raportet e mira, por fal politikës përkthel të mirë që ka përkthel në një mënyrë qeverinë maqedone, ka ofruar mundësi që biznesi maqedon të jetë shumë më prezent në trojet shqiptare, gjithsesi në Shqipëri, dhe në mënyrë që në vazhdimësi pastaj edhe të paraqitet një lloj suficiti tregtar që e kemi në raport edhe me Kosovën, po edhe në raport me Shqipërinë. Por sigurisht që fal një politike, një klime politike të mirë që ekziston në rajon, nuk reflekton njësoj edhe në bashkëpunimin tonë ekonomik që kemi. Dhe këte nuk mund t'jo adresojmë vetëm subjekteve politike, gjithsisht qeverive, qeveritarve tonë, por duhet t'ua adresojmë vetë bizneseve, të cilat duhet t'jenë më intenzive dhe më frekuentuese kur është në pyetje biznesbërja. Sepse ajo nuk një kufi, por ne nuk guxojmë të shohim, mos shohim veten duke kërkuar një treg të tretë dikun më larg, për cilën duhen edhe kapacitete më të mëdha, edhe sigurisht infrastrukturë më të mirë. Për ne prioritet është rajoni dhe si jote ekonomike gjithmonë këtë e themi, edhe pse qeveria gjithmonë nuk dakordohet shpesh me ne, thotë ok, rajoni jo këtu, po është mirë të dilni në tregjet evropiane, po, ne si biznes e dim atë gjë, por i dim edhe kriteret e cilat janë për të bërë biznes në tregjet evropiane. Ju referuat më më dheut edhe atë dheut. Sigurisht. Nesër keni forumin e biznesit ekonomik, forumin ekonomik në gjithë tre vendeve. A mund të themi që ka pasur një patronazh të arrir nga pala, nga MMDU dhe nga ADDU në raport me kujdesin ndaj biznesit, për politikat fiskale, për promovimin e marrëdhënieve ekonomike ndërmjet tre vendeve? Ne këtu po japim një shembull që të dy qeverive se si duhet të përdoret, jo të keq përdoret, etniteti shqiptar në këto troje. Sepse ajo është një urë lidhse dhe në fund të rezulton me një mirëqenje ekonomike dhe një shembull, sepse ne njëri tjetrit gjithmonë japim shembuj të caktuar, të cilët janë të prekshëm. Dhe secili nuk ka nevojë të zbuloj një gjë të zbuluar, por ta implementoj atë njëjtën gjë. Dhe kështu që me përvojat tona do të mundohemi që të hapim fillimisht një bashkëpunim mes vete, të krijojmë besim të ndërsjell dhe të bashkojmë resurset tona dhe potencialet tona ekonomike që kemi në mënyrë që të jemi prezent fillimisht në tregjet rajonale ku bën pjesë Malizi, Greqia, Bulgaria, Serbia, pse jo, mos flasim për Kosovë dhe Maqedoni, dhe bashkarisht, pasi që të kemi konsumuar resurse që ne i kemi gati të paprekura, se këmbimi tregtar tregon se sa jemi ne të konsumuar në këtë drejtim, pastaj të synojmë edhe tregjet e treta evropiane, të cilat thash kërkojnë përveç se dëshirës edhe mjaft punë dhe kërkojnë korporata të cilat në botë njihen si korporata multinacionale. Okej, ju kërkoj ndjes për 2 minuta, do të kalojmë në spotet publicitare dhe përsëri me ju në studio. Regjia, kalojmë në spotet publicitare. Përsëri së bashku të nderuar televizionistë, dhe unë sigurisht vazhdoj të jem përballë me zotin Kuçi. Atëherë zoti Kuçi, mua më intereson dinamika e odës ekonomike në Maqedoninë veri perëndimore në raport me qeverisjen, si ju imponoheni, po themi qeverisjes në Maqedoni në raport me interesat e grupeve që ju përfaqësoni, por sigurisht edhe na intereson të di më shumë, ne jemi duke transmetuar në Tiranë, çfarë mund të shkëmbehet me dhomën e tregtisë si quhet në rastin shqiptar, po oda ekonomike është nga pikpamja, po themi, e organizimit e njëta gjë, dhe pse jo, ne ndiqemi edhe në Kosovë, nesër do të ketë edhe nga biznesi i Kosovës, mund të jenë duke ndjekur ritransmetimin në orën 7:30 mëngjesit, për një shkëmbim eksperiencash midis tre palëve. Atëherë roli primar i odës ekonomike është që të jetë zëri i ekonomisë në qeveri. Dhe që në një mënyrë të jep direktivat një qeverie të shëndosh, themi e cila nuk është
nuk do ishte aq shumë e politizuar kur është në pyetje jo të ekonomike, sepse është karakteristike e Ballkanit ajo që çdo pore jetës të politizohet. Mirë, po ne themi se aty ku janë numrat nuk ka nevojë shumë për politikë. Dhe pikërisht këtë punë po mundohet në mënyrë të suksesshme ta bëjë edhe ekonomike, në një mirënjohje për këtë është edhe numri i anëtarëve që nga dita më ditë po shtohen këtë dhe që nuk janë vetëm shqiptar. Dhe që nuk janë vetëm të rajonit verë perëndimor, por kemi edhe nga qyteti ju e njihni tani në shkaku i rrethanave politike Strumicën, fal drejtuesit të subjektit opozitar në Maqedoninë më të Madhe, që është Zoran Zaevi, dhe Strumica është ajo cila ka antarkene, është Koçani, pjesë gjithmonë këtoj lindore, kemi pjesën qendrore të Velesit, por kemi edhe bizneset të cilat janë të ardhura nga jashtë, që janë turq, gjerman, italian, dhe nga dita më ditë këtë dështohë, janë antarë të odës ekonomike, të cilët e njojnë veten përmes kësaj organizate, sepse janë të hapura, kemi edhe shumë voda tjera, të cilët janë binacionale. Pikrisht kjo është, dhe nga dita më ditë, faktorizimi jonë po mirë pritet edhe nga vetë qeveria. Nëse para disa vitesh kishim një qasje nihilente të qeverisë ndaj kësaj ode, që mos e njenë në një mënyrë, ose mos merët shumë aq me sugjerimet e saj që ajo i po jep, një realitet i ri po dëshmon të kundërtën, se sot nga dita më ditë po bëhet gjithnjë e më relevante kjo fuqi e tretë, themi, në udhërfyesin ekonomik që duhet të ketë qeveria. Dhe pikërisht në këtë drejtim ne kemi dëshmuar veten me masat antikrizë që për herë të parë janë folur nga goja jonë, e që i patëm titulluar si është koha 5/12, dhe patëm zgjedhur edhe të premten si ditë konference, për shtyp, ku i proklamuam qeverisë masat të cilat do të ishin reale antikrizë, jo ato 100 e sa masat, pra ka një dialog institucional me ditë sigurisht që mundohemi t'ja imponojmë dhe këtë me sukses e kemi arritur. A janë faktorë shqiptarë në këtë dialog? Pikrisht këtë mundohemi ta bëjmë dhe nga dita më ditë po bëhemi. Fillimisht ne kemi bindur spektrin politik shqiptar se një gjë e tillë duhet, dhe ata shumë shpejt e kanë kuptuar dhe u bë një standard i ri, edhe që nga zgjedhjet e 2011-s nëse i keni përsjellur, ku për herë të parë subjektet tona politike dalin me një platformë ekonomike, jo vetëm etnike, nacionale, e stërfolur, e stërkonsumuar. Pikërisht është ajo që duhet, ekonomia është ajo që duhet të i referohemi. Motori më i rëndësishëm i shoqërisë, një vendi, pikërisht, një grupimi. Dhe pikërisht këtë dhe kemi arritur ne që ta bëjmë. Fillimisht duke i bindur subjektet tona shqiptare dhe pastaj edhe oponentin e tyre që zakonisht është në pozitë tani më disa vite më parë kur ekziston edhe ekonomike, është po i njëjti subjekt në qeverisje dhe kemi atë fat që të dialogojmë dhe deri diku edhe të merremi vesh. Por ne gjithmonë duke qenë se jemi jo politik, mundohemi që përmes subjekteve tona partijake t'i hapim shtigjet atyre se nga duhet të mendojnë dhe çka duhet të veprojnë. Dhe pikrisht, komplet programi i odës ekonomike është i përfshirë, inkorporuar dhe i miratuar. Edhe nga subjektet tjera që janë në opozit, që t'i japim pasaj duar të lira subjektit tonë që do të bëj nesër qeverin, dhe të fillon të i implementon këto qështje. Pak nga Tirana zyrtare, por dhe nga më më dheu, si që si të thuat ju dhe nga të dheu, pra Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare, tashmë, po te kalojnë barjerat tradicionale, po bashkëpunojnë në mënyrë shumë dinamike, do këfilojnë procedurë doganore të njëjtë, pra ka një dinamike. Ju, ndjeni të, po themi, të marginalizuar nga ky zhvillim edhe ka nevoj edhe për biznesin shqiptar në Maqedoni një kujdesi veçantë, jo vetëm nga Tirana, por nga Adheu, nga Mëmëdheu, por dhe nga Adheu, Prishtina. Unë do të kisha dashur dal nga kjo kornizë e ngushtë për mua, kur flas nga pozita e një ekonomisti, sepse tregu është universal dhe ai duhet hapur. Dhe ne do të matemi dhe të dim vlerat tona reale atëherë kur do të dedikohemi tregut, sepse atje është konkurenca e lirë dhe duhet të bëjmë çmos që tregjet tona të hapen dhe të njëherë për gjithmonë të lirohen nga barierat e ndryshme artificiale, ju thatë pak më parë tradicionale, ajo tradicionale njifet me shumë vështërsi të ndryshme që i kemi bërë njëri tjetrit, gjërat shumë të panatyrshme për logjikën e tregtarit apo të një biznesmeni.
Ekonomia nuk ka komësi, ekonomia nuk është, komësi është një motor i cili ka ca rregulla. Aq më tepër është e panatyrshme mes vëllezërish të diskutojnë gjëra të tilla për bariera apo për masa të ndërsjella. Unë do të liroj ty këtu, ti shif mos më konkuro mua këtu, të hapim njëherë për gjithmonë tregun dhe të shfrytëzojmë këta resurse që aq pak sipas nesh janë të shfrytzuara. Dhe unë besoj që do të kishim qenë një shembull shumë, shumë i mirë edhe për Evropën, edhe për Ballkanin, se si mund një vend me këto resurse të jetë shembull në rajon, po pse jo edhe në botë. Drejt. Po nga pikpamja e politikave fiskale, nga pikpamja e politikave doganore, keni shqetësime, keni probleme, kërkoni ndryshime në raport me gjithmonë dy vendet, Mëmëdheun dhe Adveun? Sigurisht që po. Që sigurisht, në sigurisht rastin po. Brenda Maqedonisë zgjidhni vetë, është detyrimi juaj. Po. Sigurisht që po, po është një klim pozitive, thashë edhe këtu, politike, e cila është dashur ndoshta të inicohet nga ana e biznesit, por shumë shpejt të miratohet nga ana e të dy qeverive, dhe kështu në këtë drejtim nuk kemi pasur shumë vështërsi për t'i bindur si njërën qeveri, si tjetën qeveri, se duhet të jenë implementues të marrëveshjeve të ceftës e të nënshkruara nga institucionet, në institucionet të ndryshme ku janë antare edhe vetë dy shtetet, apo edhe ku është antare edhe pjesa dërmuese e rajonit. Dhe kështu që në këtë drejtim, thash, nuk ka ndonjë penges, përveç asaj se ndoshta duhet jetë ftesa pak më agresive nga anë të dy qeverive, kur them këtë agresive jo në kuptimin e keq të fjalës, në sensin e biznesit, që të homogenizojmë bizneset e vogla dhe të mesme në të mëdha në mënyrë që nesër pas nesër të sulmojmë tregjet e përbashkëta të treta. Cili është, po themi, motori ekonomik më vital, më dinamik në raportet midis dy vendeve, pse jo tre vendeve, se tashmë ju jeni tre vende, Maqedoni, ku janë edhe shqiptarët aktorë, se sigurisht mund të ketë më shumë të ndajmë, midis Maqedonisë, Shqipërisë dhe Kosovës. Cila është ekonomia më vitale, përveç turizmit, që deri unë kam parë edhe Maqedonës, vitin që shkoj në bregdetin e mrekullueshëm të jugut, që është një biznes që shkëmbim interesash. Nëse keni parë turista nga Maqedon, nga Maqedonia që janë, ato janë falë vetë shqiptarve, të cilët i kanë marë për dore, dhe i kanë pru në vendet e bukura, të virgjera, të Shqipërisë, në mënyrë që pasaj ata të shojnë këto bukuri dhe të verë në arshme të vinë vetë. Ndërkaq që i shohim për të madhe, ja kemi parë Shqipërisë që nuk ka qenë agresive me marketingun e saj. Kove të fundit po bën diçka. Edhe me standardet e turizmit ka problematike. Nuk është e mjaftueshme ne vetëm të bëjmë një propagandë dhe mos i ofrojmë mundësinë se si të shkojë ai deri kaj rrugë. Përderisa para një kohe duheshe 12 orë të udhëtonte për të shkuar në bregdetin jugor ku më tepër preferojnë turistët Maqedon. Sot kjo arrihet me 5 orë, 4 orë rrugë. Dhe kjo është ajo që duhet të bëj shteti shqiptar për të mirën e vet. Por të njëjtën gjë duhet ta bëj edhe shteti i Maqedonisë, sepse edhe ky trashëgon një infrastrukturë shumë të vjetër dhe e cila politizohet edhe sot e kësaj dite, vetëm shkaku se korridori 8 kalon në trojet e banuara etnikisht me shqiptarë. Dhe unë shpesh i them qeveritarëve tan, ne i morëm qafë edhe ato pak maqedonë që i kemi si minoritar aty. Vetëm fal politikave nacionaliste që po udhëhiqin në parlament. Dhe një herë për gjithmonë duhet të operohemi nga ky sindrom kaq i ngushtë nacional. Sepse jemi shumë pak për vete, lemo për tjerët. Tashi, ju sapo keni dalë nga një palë zgjedhje të jashtëzakonshme, dhe sigurisht me ndryshime fare të vogla, harta politike, harta qeverisë, me sa duket do të jetë e njëjta. Sjell kjo shqetësim për biznesin, sigurisht atë shqiptar, por dhe Maqedon, atë zgjedhjet parakoshme janë kosto, plus që nuk shkuan pa probleme, faktikisht. Kjo redaksi denancoj disa nga manipulimet e mundshme, sepse sigurisht nuk e vërtetojmë ne nëse ishin manipulime. Ne denancojmë, janë institucionet ata që e bëjnë. Unë do të ndalim ke pjesa e kostove dhe ekonomisë. Ne gjithmonë jemi kundër zgjedhjeve të parakoshme, sepse një subjekt duhet programin e tij ekonomik ta çojë deri në fund. Tash gjithmonë koncentrohem te programi ekonomik. Pa dyshim. Sepse edhe ndryshimet edhe lëvizjet janë më të mëdha në planin ekonomik sesa ato në atë ndër etnik. Edhe pse u deshën disa konflikte të bëhen, në vazhdimsi ndodhen edhe konflikte tjera më të reja, duke u munduar gjithmonë të jetë vëmendja e koncentruar në problemet politike që ka mes etnive në Maqedoni.
dhe të jemi të kënaqur pastaj nëse fillon parlamenti të fletë shqip, nëse fillon Kërçova të ndjehet shqiptare, nëse fillon Struga të ndjehet shqiptare. Është ndjerë së fundi Kërçova shqiptare. Në mënyrë që gjërat e natyrshme të na bën aq të këndshme, pse që kanë liru sot në shekullin 21. Dhe kjo është një anakronizëm me cilën ne nuk dakordohemi. Do dalim prapë te kostot, të cilat i paguajmë ne, qytetarët e Maqedonisë. Dhe urojmë që mos jenë prapë të parakoshme, sepse jo vetëm kostot që i paguajmë, por edhe i tërë aktiviteti ekonomik bllokohet. Ju mund ta vreni këtë edhe përmes reklamimeve të ndryshme në spotet e paguara që i bëjnë për televizion, s'kan hapësirë as bizneset të bëjnë proklamimin e produkteve tyre nga ato spote politike që janë të stërë ngarkuara dhe shpesh edhe jo të balansuara mirë. Dhe ky është një raport i freskët që kemi dëgjuar edhe nga OSB Ediri. Ne ju referohu një institucioni të rëndësishëm në Ministri të Jashtme, që është Invest Macedone, një direktori e rëndësishme, ekonomike, diplomatike, ekonomike, ku në rast në Shqipëri ka një shqiptar përfaqësues, që është zoti Mustafa. Drejtori i kësaj drejtorie është shqiptar, po a duhet marë, po themi që çdo gjë funksionon mirë tashmë në këtë drejtori, pra shqiptarët janë motori kryesor i kësaj drejtorie, apo vetëm aparenca është e tillë? Shumë mirë keni vret, është aparenca e tillë dhe është e vërtet ajo se këta njerëz po japin maksimumin e tyre. Por duke i ditur unë rrethonat se në çfarë rrethonash vepron ky drejtor, i cili përveç vetes që ka shqiptar aty, çdo gjë tjetër e ka destruktive në kuadër të kësaj këtij digasteri, atëherë tham shumë mirë ja del mbar. Dhe kjo është fal një politike të gabuar kadrovike që po bën subjekti participient qeveri. Dhe s'ka që ka të bëj drejtori ose ministri nëse nuk i është krijuar një klim e rahatshme për veprim. Pra drejtori has në vështirësi të kryerjes së detyrës tij në mënyrë optimale. Në mënyrë absolute, sepse ati fakturohet. Nuk e lejojnë të ketë stafin e tij. Sigurisht që po. Sigurisht dikush që drejton do të ketë stafin më e zgjedh për ta bërë punën më mirë. Në mënyrë absolute. Thash, sepse ky drejtori, qëllimi i këtij dikasteri është që të promovon produktet vendore kudo që ka ambasada. Dhe kur thuhet se këtu janë vetëm 3-4 kuadra shqiptar, të cilët dhe vërtet po e bëjnë punën si duhet, kudo që janë ata. Dhe Oda Ekonomike u shqet me informacionet. Edhe në Kosovë mos gaboj është po shqiptar. Po shqiptar i njëjtë është. Po themi homologu i Mustafës. Po mund, jo, vetë Mustafaj. Mustafa ka Shqipërinë edhe Kosovën. Po kemi edhe në Zvicër një, kemi edhe në vende tjera, të cilët na ushqejnë me informacione të duhura. Ndërkohë që kuadrat maqedonë nuk e bën një gjë të tillë. Sepse Odën Ekonomike ndoshta e shohim si diçka tjetër, por një diçka e ngjashme ndodhet edhe në takimin që kemi ne me zotin Visarfidin, i cili është drejtori i atij digasteri, dhe që është i privuar nga informacionet. Është i limituar në aktivitetet. Komunikohet në nivel të kryeministrit kur është në pyetje thithja investimeve apo investitorëve tuaj, ti zgjedhim ata sipas asaj se sa i madh është apo sa i zëshëm është apo çfarë brendi është. Ndërkohë që ne themi se investimi është investim dhe nuk duhet të quhet gjithmonë se është një brend i madh dhe të bëjmë favoret më të mëdha për atë, që pastaj ai vetëm të pasurohet në vendin tonë dhe kur gjë mos gjeneroj vlera të reja në A besoni pyetja e fundit, a besoni se unë do dëshiroja që ambasadori i Maqedonisë të ishte shqiptar në Shqipëri? Do të ishte mos e natyrshme, jo, por jo gjithmonë ndodhin gjërat ashtu, nuk janë racionale. Jemi të mësuar si Ballkan që jemi me këto lloj sindromesh, frigohemi shpesh edhe nga hija jon, dhe edhe po të ishte një shqiptar, ndoshta do të duheshe pastaj të angazhonte kryeministin nga rrogat tona, nga pagat tona, edhe dy tjerë për ta kontrolluar shqiptarin. Okej, okay, atëherë për ta mbyllur, le të bëjmë thirrje homologëve tuaj të MMD-ut dhe ADD-ut, ku duhet të vinë nesër për të marrë pjesë në forumin e biznesit ekonomik Maqedoni-Kosov-Shqipëri. Atëherë i ftojmë të gjithë kompanitë shqiptare që janë në territorin e Shqipërisë të i vlerësojnë angazhimet e bizneseve tona që kanë marrë rrugën nga Kosova dhe nga Maqedonia për të prezentuar përvojat e tyre, produktet e tyre, idetë e tyre dhe për të shkëmbyer interesat gjithsesi në rend të parë ekonomike, të cilat do të kenë si pasojë edhe fitimin, por jo vetëm fitimin, por edhe sigurinë që e ofrojnë, sepse ne mes vete jemi më të sigur dhe i dim rrethanat, nëse duhet një Amerikan të abindim për një klim e cila trumbetohet nga në qeverisë dhe nuk është gjithmonë ashtu, siç e
paraqesin qeverisë, sepse ajo e dekoron pak më tepër, po kudo ka dhe vështërsi të caktuara, të cilat ne i dim, specifikat e sa i dim. Dhe pikrisht, këto përvojat i këmbim mes nesh. Prandaj edhe njëherë, përdorim këtë tituluar studio, dhe forum. Ashtu, përdorim këtë studio që të bëjmë një ftesë publike, gjithë bizneseve, të ofrojmë Tirana në orën 12. Hotel Tirana, e cila do të fillon nga ora 12, pjesa formale, dhe pastaj do të zhvillohet sipas dinamikës saj edhe me takimet B2B dhe kështu me radhë. Përfaqësues dhe qeverive për kafe. Sigurisht që do të ketë edhe nuk do të mungoj edhe ai dekor politik. Ju falenderoj që ishin në studio me mua, ju uroj shumë sukses forumit nesër dhe sigurisht biznesit, unë më pëlqen nga më mëdheu të them biznesi shqiptar, por sigurisht dhe ati Maqedonës edhe ati Serbë në Kosovë, ekonomia i tekalon kufit etnikes nacionale. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ndjeni me ne. Emisioni ritransmetohet nesër në orën 7:30 mëngjesit, është disponibël në profilin e Anjë Reportit në YouTube dhe sigurisht në rubrikën e posaçme 8-8 në revistën Përqasje.com. Nga unë Artur Nura, miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit. Mersi jone veçantë. Faleminderit.